nderuarë mesafer, familjarë, beqë, në emrin tim, në emrin të familjes ime, i uroj familjes Kajtazi, tesis tim e Vugurijes, dhe binakut martesën e djalit, në atit me erëzën, qikë të ri, paqin fat, e jetë të lumëtur. Gjithashtu e përshëndes shumë edhe familjen Shala, cilë nga kanalë nga Suareka. Urime edhe juve, e vajza ju i natërisht edhe pa dyshim që ka me pas shumë fat në këtë familje. Ashtu si që ka pasë dhe qika dojës ta. Kështu që rrimi pa gojle.